Ana dhe Mike dhe mirë se erdhët në kanalin tim në një video të re. Sot do bëjmë një video që do dedikohet ushtrimeve fizike, pra ushtrimeve për mirëmbajtjen e trupit. Nuk e kam fjalën vetëm për ushtrime për dobësim, pra që duhet i bëjnë vetëm ato personat që kanë nevojë të dobësohen, por janë ushtrime që të ndihmojnë për tonifikimin e trupit, gjithashtu të japin dhe shumë energji, shumë pozitivitet dhe sidomos shumë vlerësim në vetvete. Dhe sidomos, edhe pse ky kanal normal është dedikuar më shumë nënave, në fakt dedikuar nënave më mirë, nuk është të thënë që vetëm një femër që ka lindur duhet të bëjë ushtrime. Jo, absolutisht jo. Unë dhe përpara se të lindja bëja shpesh ushtrime në shtëpi, nuk isha shumë kohë të shkruaja në palestër, dhe pse për një periudhë dy muaj ndoshta kam bajtur edhe shkruaja shumë rregullisht, imagjinoni se punoja nga minimumi 8-10 orë në ditë dhe shkuja në orë 9 në palesë, flasim për 9 të darkë, sepse atëherë kthehesha nga puna, sepse nuk e di, më jepte energji pozitive, sikur dhe ajo lodhja e punës, e ditës, e përditshmërisë me ikte. Pas edhe 6 zanis në fakt bëja gojja ushtrime, flasim gjithmonë për ushtrime të lejta 6 zanis. Pas lindjes pastaj sikur u dëmbelosa, dhe lodhja normal në fëmija nuk ka se të lërë shumë në kohë për lete, por ta një ka marrë vërtet seriosisht dhe kam vendosur vërtet që ti bërë. Më falni, nuk kam nevojë për shumë dopsim, sepse për fatë e mirë i kam hequr gjitha kile që mura 6-7 zanis, në 7 zanin në fa kam pas marrë 12 kile dhe ato ushduken vetë vetiu, nuk është se kam bërë në një ushtrim në një gjëtë veçanë në fa, por tani se ku kam më shumë nevojë për tonifikim, edhe jo vetëm, por edhe për për të ndjerë më mirë me veten time, dhe sidomos në këtë periudhë që jemi të mbyllura në shtëpi, është një mënyrë e mirë për të kaluar dhe ca minuta, sidomos dhe për faktin që nuk mund të dalim të bëjmë as edhe një shëtitje. Të paktën në këtë mënyrë e kemi trupin në lëvizje. Më falni për mënyrën e videos që po e bëj kështu deri në këmbë, sepse nuk kisha mënyrë se si të arrija do të filmoja veten komplet duke bërë ushtrimet. Ushtrimet që do bëjmë sot janë shumë të lehta. Pastaj në varësi të ditëve që kaloni, mund të shtoni numrin e ushtrimeve, pra numrin e përsëritjeve. Ushtrimet që do bëjmë sot janë më shumë për pjesën anash të belit, për këto tulet këtu, pjesën e kofshëve dhe vitet. Mos e vërin e markun tim, kam pak muaj që kam lindur, pra kam sjell në jetë djalin. Gjithsesi do arrijmë të tonifikohemi që për këtë verë të jemi në formë perfekte. Unë ju lënë në vazhdimësi të ushtrimeve dhe uroj që t'i bëni dhe ju bashkë me mua. Ushtrimi i parë. Për këtë ushtrim mund të ndihmoheni duke u mbështetur diku. Qëndroni drejt dhe ngrini sipër këmbën e majt duke munduar ta mbani gjithmonë drejt dhe në momentin që ngrini sipër, mbajini 3 sekonda. Mund ta bëni 10 herë duke përsëritur 2 herë për secilën këmbë. Ushtrimi i dytë. Hapini këmbët në largësi të shpatullave. Mundohuni të shikoni gjithmonë drejt dhe përkuruni nga mbrapa sikur po uleni në një karrige imagjinare, duke formuar këndin 90 gradë me këmbët dhe mundohuni që me gjunjë të mos kaloni gishtat e këmbëve. Bëni nga 15 ushtrime, duke i përsëritur nga 2 herë. Ushtrimi numër 3. Hapini këmbët më shumë se sa largësia e shpatullave. Filloni duke përkullur gjurin e njërës këmbë dhe këmbën tjetër mbajeni sa më drejt. Kur përkullni gjurin, mos harroni të krijoni këndin 90 gradë dhe në momentin që përkullni, qëndroni 3 sekonda. Mund të bëni nga 10 ushtrime, duke i përsëritur 2 herë për secilën këmbë. Ushtrimi numër 4. Bajni këmbët mbyllur dhe ulni sikur po bëni squat. Hapni anash këmbën e mëdhatë. Arrini nga këmba e majtë dhe pastaj ktheuni në mes. Bëjeni këtë procedurë nga të dy anët, duke e bërë nga 15 herë. Ushtrimi numër 5. Hapini këmbët në largësi të shpatullave. Bëni një hap përpara me njërën këmbë dhe përkulluni duke formuar këndin 90 gradë me këmbën përpara, duke mos harruar që gjuhë të mos kaloj pjesën e gishtave. Mund ta bëni këtë ushtrim 15 herë duke përsëritur 2 herë për secilën këmbë.
Ushtrimi numër 6. Vendosni në tapet në pozicionin këmbadorës dhe ngrirni këmbën anash duke mbajtur gjithmonë 90 gradë. Mundohuni të qëndroni sa më drejt dhe mund ta përsërisni 10 herë ushtrimin për secilën këmbë. Ushtrimi numër 7. Vendosuni përsëri në tokë në pozicionin këmbadorës. Ngrini njërën këmbë drejt me trupin dhe ngrijeni sipër duke munduar gjithmonë ta mbani sa më drejt dhe duke lëvizur sa më pak pjesën e legenit. Përsëriteni ushtrimin nga 10 herë për secilën këmbë. Ushtrimi numër 8 dhe i fundit. Shtriuni në tapet duke qëndruar në pozicionin anash dhe duke i mbajtur këmbët drejt dhe njërën dorë poshtë kokës. Këmbën sipër mbani drejt dhe ngrijeni sipër duke e mbajtur gjithmonë drejt dhe në momentin që e zbrisni, mos e prekni me këmbën tjetër. Në momentin që e sipër, mbajni këmbën lart për 3 sekonda. Ushtrimi mund të përsëritet 15 herë për secilën këmbë. Atëherë pra këto ishin ushtrimet që kam përzgjedhur për ju. Si që thash në fillim, janë shumë të mira për pjesën e belit anash, pra për tulet anash, për koshët dhe për vithet. Uroj që dhe ju t'i bëni, më komentoni poshtë në rast se pra keni po vendosni t'i bëni dhe ju, dhe sidomos nëse janë ushtrime që i bëni shumë shpesh. Mund t'i bëni dhe bashkë me fëmijët tuaj në rast se nuk ju lënë, si në rastin tim, që unë i bëj bashkë me Erin gjithmonë, se ndryshe nuk arriti i bëj dot. Gjithsesi, e rëndësishme është që t'arrim t'i përfundojmë dhe t'i bëjmë gjdo dit. Uroj që video t'ju këtë pëlqyer, nëse po më lini sa më shumë like, klikoni bizurin subscribe nëse nuk jeni ende regjistruar në kanalin tim, dhe ne shihemi së shpejti me një video tjetër. Mirupafshim!